Pozdrav, përshëndetje. Evo i dneska će obrabotimo jedna lekcija koja je mnogo značajna zato što ova vijest ste ga učili, no se zaboravila, pa taka jas prezdav inicijativa i ete pak je napravi. Što ima tuga čudno? Zašto ova lekcija je toliko važna? Je tuga nešto sa datumom. Datumot ne je ist kako od drugite video lekciji. Zato dneska ja za e-učilište tebi izboram nešto što je poznato, no što treba da ga ponovite. A to je značenje na rimski brojevi. Tot kuptimi i numrave romak. Osnovni znaci za zapišuvanje brojevi spored rimskog sistema na beleženje se inicijalni golemi latinički bukvi koji imat brojna vrednost. Ta je jednakva na brojnata vrednost izrazena s slednjive arapskih cifri. Latinično i golemo 1, latinično v golemo 5, latinično x ili h makedonski 10, latinično lj 50, latinično c 100, latinično d 500 i m 1000. Domethën, shënimi i numrave romak bazohet me shënimin e shkronja të mëdha të alfabetit të gjuhës romake latine, të cilat marrin një vlerë numerike. Si për shembull, në shembullin e mëposhme, i-ja e madhe është 1, v-ja e madhe është 5, x-i apo z-ja jonë është 10, l-ja është 50, c-ja 100, d-ja 500 dhe m-ja 1000. Znači, ovdje se prvite osnovni cifri. Da vidimo podataka. Kako je značajat na rimskite brojevi? Rimskite brojevi se sastavovat i se tolkuvat na toj način što vrednost na znacite se broji od levo na desno, od pogolemata vrednost kon pomalata. Znači, od pogolemata kon pomalata. Ako znak od pomalata vrednost je napišen od leva strana na znak sa pogolema vrednost, u toj slučaj njegova vrednost se odzema od vrednosta na znaku sa pogolema vrednost. Domethën, numrat romak formohen dhe shpjegohen në atë mënyrë që vlera më e madhe është për herë në anën e majtë, kurse më e vogla në anën e gjallët. Ekziston një mënyrë të shkruhet kur shkruhet vlera e më e vogël para vlerës më të madhe. Në këtë rast, prej vlerës më të madhe që gjendet në të gjallët, hiqet vlera më e vogël që gjendet në të majtë. Ja shembull, evo i primeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Po to imamo ovtorata desetka, 11, 20, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E сега, kaj 19-ката. Това što го кажавме. Пред поголемата вредност 10 седи единица, затоа 10 минус 7 е 19.
puta 20, 50, сега пред 50-ката единица 49, по 50-ката единица 51 и имаме 55 и 3, 58. Потоа имаме 50-ката, па единицата, 10-ката, тоа е 59. Понатака, 100-ката, 101, 100 минус 200 минус 1, 199, 500-ката, 500 минус 100, 400, потоа имаме 500, 600, 700 и 6. Ете, ще различа 706, 1000, 1000, па потоа пак 100, па 1000, 1900, 50, 60, 74, 1274, па потоа имаме 2015. Домethan, тук ми numrate 10 са пар, та 10 са dit, ke 10 e dit, shohim deri në 18, edhe 19 ku prej 10-s të hiqet 1 dhe fitohet 19, 20, 50, 40, 49, pasi kemi 1 përpara, 51, kemi 58, masandej kemi 59. 100-sha, 101, 200 minus 1, 999, 500-sha, 500-sha minus 100, 400, masandej kemi 500, 600, 700 6, ja ku kemi 706, 1000, 1900, pasi 100 e 1974, masandej kemi 2015. Римските брои се нижат најмногу до 3 исти знаца. Значи, најмногу може да има 3 исти. Ево како осмицата, како 13-ката, како 23-тата. Но може да бидат и вакви. 500, 600, 700, 800, 900. Значи, може да бидат и 4 знака по ред. Знаат да бидат и такви. Употреба на римски броеви. Со римските знаци се бележат редни бројни предавки кои се користат. Значи, се бележат бројни придавки. А тоа се примерите. Еве личните имиња: Филип II, Александар III, Македонски, Амина III, Аминта. Бележење на месеци кај датумите, први месец и 10, помеѓу двата арапска броја стои месецот со римски број. Стручните изрази: прв активен партицип на презентот, втор сигматски аорист, трета конјункција и слично. Потоа бележење на годишнето кај весниците исписани и слично. Например, македонски јазик за 50-64. Потоа имаме литерарен збор 60 и датумот Скопје каде е издаден. Домethan продорими и numra veromak, a da paraicite temat, par exemplu Filipi II, Aleksandri par i Maqedonisë, Aminte III, ashtu gjithashtu edhe të datat, për shembull muaj shënot me shkruajnë romak. Masandej kemi për shembull aktivi pari i particip prezentit, dy sigmat auristi në sigmatike, 3 konjunkcia lidhja edhe kështu me radhë. Masandej i shënojmë edhe
vitin ke gazetat të gazetat e ndryshme apo të si për shembull Gjoa Maqedone 64 zëri fjala literare 60 e kështu me radhë. Vazhdojmë të tjerë, продолжаваме. Во обележувањето на страниците и на посебните одели во книги, поглавја и свески и слично. Например, предговор е од страната 1 до страната 25. Значи, во една книга има предговор, а тој е од која страна до која страна. Толковен речник на македонски јазик, кој ред, Кирил Колески, Скопје, и том 1 од А до Ж, том 2, том 3, том 4, том 5 и том 6 од која страна, од која буква до која буква и која година е издаден. Këtu kemi paraqitjen e tomeve të librave apo botimeve dhe vazhdimeve të librave të cilat shënohen ose për shembull parathënia prej faqes parë në faqen e 15, 25. Vazhdojmë më të tjerë, продолжаваме. Со обележувањето на годините најчесто кога настанала некоја градба, институција или уметничко дело, например Вила Лела 1974 Велес. Këtu kemi paraqitjen e ndërtesave të ndryshme të cilat shkruhet edhe data kur është ndërtuar, si për shembull Villa Lela 1974 në Veles. Во наслови на семинари, конгреси, научни симпозиуми, собири, конференции и слично имаме 46. Zapravo, така, 46. 46-ти меѓународен семинар за македонски јазик и литература. Dhe për shembull të seminareve, kongreseve, simpozиумeve shkencore, tubimeve, konferencave dhe të tjera. Për shembull, këtu kemi seminaren e 46 të gjuhës maqedone dhe të kulturës së saj. За означување на настани од историско значење, например, еве тука имаме 1903, Втора светска војна, Прва Балканска војна, Трета Балканска војна и така натака. Со ова јас завршив. Мислим дека од тоа ќе научите нешто. Затоа ви благодарам. Внимателно слушајте и погледнете ги примерите, да знаете подобро и да не се чудите кога на некоја книга ќе среднете некој број и ајде да побараме сега речници и да ги научиме римските брои. Ви благодарам и бидете ми здрави. Мекте un bрој të keni kujdes, të keni vëmendje, të lexoni shembujt dhe t'i mbani mend numrat që mendoj se nuk janë të rëndë, janë të thjeshtë. Qëndroni në shtëpi, jeni të qetë, të mirë, dëgjoni prindrit, ju faleminderit dhe miru.